Do të ndalim pak tek Alex Soros, si në fakt po shija një postim pak më parë të djalit të George Soros që ka marrë dhe drejtimin e gjithë fondacionit të babait të tij së fundmi, në rrjetet e tij sociale ai shkruan: "Dje me dy nga liderët më të mëdhenj të botës, Edi Ramën dhe Bill Clinton. I nderuar që jam në Tiranë pasi Bill Clinton arriti për herë të parë në Shqipëri dhe u nderua me yllin e madh të birnjohjes për arritje publike në prag të ditës së pavarësisë." Si e komentojnë prezencën e Alex Soros në Shqipëri dhe këtë deklaratë të tij ku Ramën e liston ndër liderët botëror krah Clintonit? Thash dhe më përpara, Alex Soros është një lobist, një ndër shumë lobistët që operojnë në Qytetet e Bashkuara të Amerikës. Në Shqipëri, në pak në vitet e fundit, nuk është se Fondacioni Soros ka një emër të mirë, përkundrejt viteve më përpara, domthon kur hapi Fondacioni Shqipëria e Lirë dhe këtu dhe pati dhënë goxha investime në lidhje me pjesën e intelektualve, për rritjen e intelektualve në qoftë në botën akademike, po qoftë në botën politike më së shumti. Kjo normalisht domethënë do duhet jepte frytet e veta dhe po e shikojmë. Një pjesë e mirë politikës shqiptare sot ka dalë pikërisht nga le të themi sponsorizimet e plakut Soros, të cilën gjë të cilën po e vazhdon tani i biri Alex Soros. Un personalisht nuk e se kam në ndjesi shumë pozitive ndaj Fondacionit Soros në përgjithësi, edhe për shkak se është një fondacion me qëndrime thelbësisht të majta, dhe ne majtizmin e kemi pasur në doktrinë për më shumë se 45 vite në Shqipëri, kështu që nëse ky popull nuk është ngopur me të majtën, është problemi vetë, domethënë, por thjesht edhe për këtë arsye. E dyta, kur pastaj del në deklaratat të këtij tipi, dy liderët më të mëdhenj botëror, këtu pastaj gjithçka kthehet në qesharake. Sepse ne e dim shumë mirë se çfarë lideri kemi, pavarësisht se është ai kryeministri Rama, është kryeministri im, i juaj, i gjithkujt dhe na pëlqen apo s'na pëlqen, ne kemi votuar apo s'e kemi votuar, ai është. Por ti thuash domethënë që ky është një nga liderët më të mëdhenj botëror, pastaj kthehet në hipokrite, qesharake, me ne çfarë doni. Sa i përket zotit Clinton, sapo e thash, dhe më përpara, sigurisht ai mbetet ish president, por sot e 20 vite kusur nga lënia e tij e presidencës së tij, zoti Clinton është martisht me lobizëm dhe me konferenca dhe është paguar, është nga njerëzit që paguhet jashtëzakonisht shumë në çdo lloj konference ku shkon apo po them edhe ceremoniali ku ai ftohet për të shkuar. Edhe në rastin konkret të Shqipërisë besojeni fort mirë. Pavarësisht se unë nuk kam ndonjë fakt për ta nxjerrë për shikuesit e televizionit, por besojnë fort mirë se Bill Clinton nuk është e ka ardhur, domethënë sepse i mori i plas i mall i madh për Shqipërinë, për shqiptarët, për Kosovën, apo ku diun, për Edi Ramën, por sepse është paguar dhe besojnë fort. Para dy ditës lexoja një shkrim të një media franceze të Fenishit që e rendiste familjen Clinton, Billin dhe Hillary, dhe njerëzit që paguashin me miliona euro në vit për shkak të pjesëmarrjes së tyre, domethënë në këtë konferencash kryesisht në botën e tretë. Duhet qartësuar fare mirë kjo pjesë, kryesisht në botën e tretë, sepse në atë botën e madhe të politikës që vlen, me sa duket ata nuk janë dashur të vlefshë.